Një nga figurat dhe personalitetet që la gjurmë të pashlyeshme për kontributin e dhënë në rrafshin fetar jashtë vendit është edhe Imam Vehbi Ismaili. I diplomuar në Universitetin e famshëm të Azharit, ai për dekada i shërbeu komunitetit musliman shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I njohur për urtësitë e vizionin, veprat e shkrimet, në portret ne do t'ju sjellim detaje nga jeta dhe veprimtaria e tij. Imam Vehbi Ismaili do të zë një vend të merituar në analet e historisë sonë të lavdishme. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Njerëzit vlerësohen sipas punëve që bëjnë. Çdokush me këtë i vë vetes vlerën që ka. Nga perspektiva fetare, angazhimi me një vepër tregon edhe raportin me Zotin, sepse atë që Allahu e do, e angazhon vetëm me punë të mira. E ku ka punë më të mirë se t'i shërbesh fesë së Allahut? Imam Vehbi Ismaili është njëri prej besimtarëve të bekuar, të cilin Zoti e vuri në shërbim të robërve të Tij. Ai që nga lindja e deri në vdekje, bëri një jetë që është frymëzim dhe inspirim për përkushtim në rrugën e Zotit. Zgjodhi shkollimin fetar, Udhëtoi larg vendit për studime, udhëtoi madje edhe më larg për t'i shërbyer vendasve, për 49 vite me radhë nuk iu lejua të kthehej në vend. Pra, një jetë me sakrifica, por jo thyerje, një jetë që vazhdon të na frymëzojë për qëndrueshmërinë dhe shërbimin, për vizionin dhe largpamësinë. Ai shërbeu larg, por hodhi themele të punëve projekteve që rrojnë edhe sot e kësaj dite. Ai themeloi dhe organizoi jetën fetare në mënyrë institucionale. Ai ua mësoi fenë në shqip. Ai shkroi në shqip. Ai punoi për t'i bashkuar shqiptarët. Prandaj jeta dhe veprimtaria e tij janë për t'u çmuar dhe për t'u studiuar. Ne në portret do t'ju sjellim detaje, të rrëfyera shpesh në vetën e parë nga vetë imami, për ta njohur më mirë atë, por për t'u njohur edhe më shumë me kontributin e madh që hoxhallarët tanë kanë dhënë Përgjatë gjithë historisë, për fenë dhe atdheun, xhaminë dhe shkollën. Koha kur lindi dhe u zhvillua Imam Vehbiu ishte periudha post-osmane, e dominuar nga fuqitë e huaja dhe nën trysninë e fuqishme të elementeve destruktive që punonin në llogari të fqinjëve grekosllavë. Shqipëria dhe trojet shqiptare nuk patën mundësi ta artikulojnë qartë dhe fuqishëm aspektin e tyre nacional, kurse aspekti fetar islam ishte në rrezik serioz nga hakmarrja pikërisht për shkak të përcaktimit fetar dhe për shkak të aleancës historike me osmanlinjtë myslimanë. Madje shqiptarët u ndëshkuan rëndë, duke i copëtuar trojet e tyre në shumë shtete ballkanike dhe duke i dëbuar ata nga trojet e tyre shekullore. E gjithë krijimtaria shqiptare islame disa shekullore, tërë ai thesar i krijuar sinqerisht, shkoi në asgjësim, ose u la në harresë. Populli që i dha një perandorie mbi 30 kryeministra, me dhjetra e dhjetra intelektualë të lartë, që krijoi një trashëgimi aq të pasur në letërsi e arkitekturë, përnjëherë mbeti analfabet, i pambrojtur, mbeti pa të kaluar politike, kulturore dhe shkencore. Kjo vërtet ishte më shumë se tragjike. Pikërisht në këtë kohë lindi dhe veproi Imam Vehbiu. Imam Vehbiu u lind në qytetin e Shkodrës më 25 nëntor 1919. Në një intervistë të dhënë për revistën Shkëndija në Prishtinë, në shtator të vitit 1994, ai përmbledh biografinë e vet dhe thotë: Unë kam lindur në Shkodër, më 25 nëntor 1919, në një familje të njohur fetare. Babai im, Haxhi Ismaili, ishte njëri prej ulemave të njohur të Shkodrës dhe i respektuar në tërë qytetin. Biblioteka e tij kishte mijëra libra në gjuhën arabe, turke dhe persiane. Katër klasat të para të fillores i kreva në Shkodër. Nuk isha nxënës i dalluar sepse në vend që të merresha me studimin e lëndëve shkollore, e kaloja kohën duke lexuar libra të ndryshme, si Kontin e Monte Kristos dhe Tre Musketarët e Aleksandër Dymas, që kishte filluar t'i përkthente në gjuhën tonë Kostë Çerkezi dhe i botonte nga një në dy javë në broshura prej 16 faqesh dhe pastaj i mblidhte në libra. Kështu, në vitin 1928, kur babai im u emërua myfti në Krujë, shokët më thanë që kur të shkoja në Krujë, të regjistrohesha në klasën e 4 që mos ta turpëroja Shkodrën. Për këtë shkova dhe u këshillova me mësuesin Tefik Gjyli, i cili kishte qenë edhe nxënës i babait tim, dhe ia shfaqa mendimin e shokëve. Ai më tha, Jo. Shko regjistrohu në klasën e pestë, studio, përvishu mësimit dhe lëri anash librat e tjerë, se jam i sigurt se do të kalosh mirë. Kështu që, Kur shkova në Krujë, u regjistrova në klasën e pestë dhe në fund të vitit e mbarova shkollën fillore me sukses të dalluar, duke dalë i dyti në klasë. Pasi mbarova shkollën fillore, meqë në Krujë nuk kishte shkollë të mesme dhe njëherësh nuk gëzoja shëndet të mirë, për dy vite shkova si praktikant në zyrën e tatimeve të financës në këtë qytet. Ndërsa më vonë babai më thirri e më tha, Mjeku thotë se tash e ke shëndetin të mirë. Është koha të shkosh në shkollë të mesme. Zgjidh ku do të shkosh, në gjimnazin e Shkodrës apo në shkollën teknike në Tiranë. Kështu që të të mundohem ta nxjerr një bursë për njërën prej këtyre dy shkolla, pasi kushtet e duhura për këtë i ke. Unë iu përgjigja babait, jo. Unë dua të shkoj në një shkollë tjetër. Unë dua t'i ndjek mësimet në medresenë e naltë në Tiranë. Babai im m'u drejtua, Or bir, kjo karrierë nuk të siguron një jetë të mirë materiale dhe është e vështirë. Ekonomikisht do të vuash gjithmonë, prandaj të këshilloj që të zgjedhësh njërën prej shkollave që t'i përmenda. Po të jap një javë kohë që të mendosh mirë për të ardhmen tënde. Pas një jave, më jep mendimin tënd të prerë. Kaloi java dhe Imam Vehbi Ismaili thotë, hyra në dhomën e babait dhe i thashë, Mendimi im i prerë është që t'i vazhdoj mësimet në Tiranë në medrese. Kur dëgjoi këto fjalë babai u çua në këmbë. Në bublat e faqeve i kulluan ca lot, më përqafoi duke thënë, Kjo është një dëshirë e zjarrtë e imja, se përndryshe do ta leja në testament librarinë time për ndonjë institut fetar, por nuk doja të inkurajoja sepse po të vuaje materialisht më vonë, ndoshta do të kishe thënë se ja çfarë më bëri babai. Dhamë lutjen në medrese dhe unë pranova. I fillova mësimet. Në medrese mësoheshin të gjitha lëndët që mësoheshin edhe në shkollat e mesme të Ministrisë së Arsimit. Ai që mbaronte këtë, mund të hynte në çdo universitet të Evropës, meqë në Shqipëri nuk kishte universitet. Por, në vend të gjuhës italiane dhe asaj frënge që mësoheshin në shkollat e tjera, atje prej klasës së parë mësoheshin anglishtja dhe arabishtja, ndërsa gjuha persiane mësohej në klasën e pestë. Medreseja zgjaste tetë vite. Gjatë kohës si nxënës në medrese, fillova të shkruaj në revistën Zani i Naltë, që ishte organ mujor, kulturor e fetar i komunitetit mysliman shqiptar. Kjo na ndihmonte shumë meqë drejtori i saj, Haki Sharofi, ishte edhe mësuesi ynë i gjuhës shqipe. Po ashtu, bashkëpunoja edhe me Vatrën e Rinisë, që ishte një gazetë e përjavshme për të rinjtë. Këtu botoja tregime të shkurtra. Kur mbarova klasën e katërt, mora diplomën që thirrej semimaturë. Me të çdo nxënës mund të emërohej imam xhamie. Por unë vendosa të shkoja dhe t'i plotësoja studimet fetare në Egjipt, meqë babai im atje kishte shumë miq, andaj edhe nuk pata vështirësi që të fitoj një bursë nga qeveria e Egjiptit. Kështu, nga fundi i vitit 1937, bashkë me Sabit Kodukun, maturant i medresesë, shkuam në Kajro dhe pas një viti u regjistruam në Universitetin e Azharit, në Fakultetin e Teologjisë. Në vitin 1945 mora diplomën nga fakulteti. Pikërisht ato ditë mora një letër shumë mallëngjyese nga vëllai im i vogël Shefkiu, i cili e shfaqte mallin që kishte për mua dhe kërkonte që të kthehesha në atdhe. Letra më bëri përshtypje të madhe dhe megjithëse e dija se atje gjendja nuk ishte e mirë, vendosa që të kthehesha. Ndërsa po përgatitesha këtë kthim ta realizoj, të kthehem në Shqipëri, mora një letër në gjuhën arabe nga babai im, i cili mes tjerash më shkruante: Sa shumë dua që ti të jesh pranë meje. Nuk do asnjë njeri tjetër. Por po të këshilloj që të mos gabosh e të kthehesh, se do ta hedhësh veten në zjarr. Natyrisht iu binda kësaj porosie të babait dhe vendosa që Egjiptin ta bëj atdhe të dytë për disa kohë, duke menduar se komunizmi në Shqipëri nuk do të kishte jetë të gjatë. Vitet shkonin, gjendja në Shqipëri nuk po ndryshonte. M'u bë propozimi, formimi i familjes, me pasuri që të gëzojsha një jetë shumë të mirë materiale. Por unë gjithnjë mendoja dhe ëndërroja të kthehesha në Shqipëri. Saqë e tërë pasuria e Egjiptit për mua nuk kishte ndonjë vlerë. Njeriu bën plane, por Zoti, qoftë lavdëruar, zbaton plane të tjera. Ai pati një fat të rëndë. Pas studimeve të përfunduara, për shkak të burgosjes së babait dhe problemeve të tjera, Imam Vehbiu nuk mund t'i kthehet familjes, e as vendit të tij të dashur. por mbeti në emigracion për disa vite në Egjipt, ndërsa nga viti 1949 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte prilli i vitit 1949, kur imami ynë arriti në Detroit pas një kërkese që kishte pasur nga komuniteti mysliman i Detroitit. Këtu Ishte krijuar Shoqëria Shqiptaro-Amerikane Myslimane dhe kishin nevojë për një shërbyes fetar të kulturuar, të besueshëm dhe punëtor. Në këtë rast, me përzgjedhjen e Imam Vehbiut, ata kishin goditur, duke zgjedhë njeriun më të përshtatshëm. Ardhja në Detroit e vuri përballë vështirësish dhe të panjohurash që kërkonin zgjidhje të shpejtë. Shqiptarët e ardhur para Luftës së Dytë Botërore dhe të rrallët që erdhën më pas ishin më së shumti nga jugu, të cilët i kishin ruajtur lidhjet me botën perëndimore që në fillim të shekullit. Por për ta nuk kishte asnjë vend ku mund që të takoheshin dhe të organizoheshin. Pra, puna e parë që duhej bërë ishte gjetja e një vendi të përshtatshëm. Me gjetjen e një ambienti me qira, filloi ardhja e fëmijëve shqiptarë për të mësuar mësimet e para të fesë dhe çka është më e rëndësishmja, Ato bëheshin në gjuhën shqipe. Ja si e përshkruan këtë Imam Vehbiu. Kongresi i parë i Shoqërisë Myslimane në Detroit u mbajt me 30 korrik të vitit 1949. Sapo kisha ardhur në Detroit, në Detroit dhe shumë gjëra akoma nuk i njihja, por ua di për nder atyre burrave dhe familjeve që më orientuan drejt punës dhe nevojave që kishim për t'u organizuar mbi baza të qëndrueshme. Pasi asnjë shtëpi pa themel nuk mund të rrijë në këmbë. Themeli ynë ishte së pari tek besimi që kishim në mundësitë tona dhe në të ardhmen tonë. Në kongres na ndihmuan me pjesëmarrjen e tyre personalitete të politikës amerikane këtu në Detroit, duke ardhur vetë guvernatori i shtetit të Michiganit, Mennen. Për të ardhur deri këtu nuk ishte punë e lehtë. Ishte puna e mirë e shqiptarëve që kishin krijuar lidhje të tilla, duke fituar besimin dhe admirimin e figurave të tilla të politikës amerikane. Imam Vehbiu, siç e rrëfen personalisht ai në fillim ishte paragjykuar paksa nga disa gazetarë. Është mëkat t'i biesh në qafë njeriut të paqtë, por është edhe mëkat t'i paragjykosh njerëzit për kohën e në rrethanat që jetuan. Imam Vehbiu nuk ua mban për inat aspak atyre që në fillimin e punës në Detroit e paragjykuan si zogist, si njeri të dërguar nga mbreti Zog. Nuk e dinin, thotë Imam Vehbiu, dhe nuk kishin si ta dinin. Ata flisnin nga hamendja, vetëm pse unë vija nga Egjipti dhe në atë kohë në Egjipt ishte edhe mbreti Zog. Por gazetarëve u falet edhe hamendja. Pa u mbushur viti, unë ua shpjegova atyre të diellit dhe të lirisë që edhe ata ishin në udhëkryq e nuk dinin kah t'ia mbanin. Në atë kohë kishte shumë pikëpyetje. Vetë jeta e gjithsecilit ishte në pikëpyetje. Askush nuk mund ta parashikonte se çfarë do të ndodhte nesër. Shumë shpejt edhe ata që kishin folur u bindën se unë nuk kisha ardhë me qëllim të keq dhe për më tepër me i prish punë askujt. Feja nuk është me përça, ajo ka ardhur nga Zoti për t'i bashkuar njerëzit. Imam Vehbiu i ka shërbyer për disa dekada Qendrës Islame Shqiptare në Michigan të Shteteve të Bashkuara të Amerikës si udhëheqës i saj. Ka shërbyer edhe si udhëheqës fetar dhe atdhedashës i dalluar. Ai gëzonte një respekt jashtëzakonisht të madh nga i mbarë komuniteti, pa dallim feje e krahine. Kjo qendër me në krye imamin tonë ka kontribuar shumë në edukimin fetar, jo vetëm të komunitetit shqiptar në Amerikë dhe Kanada, por i ka shërbyer edhe edukimit të shqiptarëve në Kosovë, e sidomos në Shqipëri pas rënies së komunizmit. Janë botuar më tepër se 60 libra të ndryshëm, shumica e të cilave janë vepra apo përkthime të Imam Vehbiut, si dhe libra e përkthime të autorëve të tjerë. Shumë prej këtyre librave janë dërguar në Shqipëri pas rënies së komunizmit dhe janë shpërndarë falas dhjetëra mijëra kopje. Imam Vehbiu, përveç se njeri i fesë, ishte edhe një patriot që ndihmoi për ta çuar më tej vëllazërimin mes shqiptarëve të Amerikës, pavarësisht nga besimet e ndryshme të tyre. Ai e kujtonte me mall dhe respekt mënyrën e kultivimit të harmonisë fetare. Në një intervistë të dhënë në vitin 2000, Imam Vehbiu u shpreh kështu për tolerancën fetare të shqiptarëve. Toleranca fetare nuk ka shembull të ngjashëm si në Shqipëri. Imam Vehbiu vepronte në Amerikë, në mesin e bashkëkombësve të tij, në mesin e besimtarëve të tij, por zëri i tij nuk mbeti pa u dëgjuar. as në trojet shqiptare. Nëpërmjet kontakteve individuale, nëpërmjet përkthimeve ose prezantimeve të shkrimeve të tij, zëri i Imamit bëhej gjithnjë e më i fuqishëm. Imam Vehbi Ismaili kontribut të madh ka dhënë edhe në fushën e publicistikës islame. Angazhimi i tij në publicistikë është i hershëm. Këtë ai e kishte dëshmuar edhe gjatë kohës sa kishte qenë nxënës në Medresenë e Naltë të Tiranës, ku paraqitej me shkrime të ndryshme me pseudonimin Vehbi Hoxha. Po ashtu shkruante edhe për të përjavshmen e rinisë, Vatra e Rinisë, ku botonte tregime të shkurtra. Përvojën e tij të shkrimeve, Imam Vehbiu do ta vazhdonte edhe gjatë studimeve të tij në Kajro. Pas studimeve, për shkak të rrethanave të krijuara në Shqipëri, atij siç përmendëm iu pamundësua kthimi në atdhe. Ai vazhdoi punën e nisur që nga koha kur ishte student, duke përkthyer në gjuhën arabe novela nga letërsia shqipe, duke i botuar në dy revistat e përjavshme letrare, në revistën Er-Risale, Mesazhi, dhe revistën tjetër Eth-Thekafe, Kultura. Përveç këtyre, botoi edhe në disa revista të tjera, siç është për shembull revista El Hilal, revista El Katib, në të cilat shkruante tregime të nxjerra nga historia islame. Shumica e novelave u botuan në përmbledhjen El Mehdu Dhehebi ose Djepi i Artë. Qëndrimi i gjatë i Imam Vehbi Ismailit në Kajro, që vazhdoi deri në vitin 1949, i dha mundësi atij të përkthente vepra të çmuara nga gjuha arabe në gjuhën shqipe. Interesimi i tij për dramën e nxiti ta përkthente dramën e shkrimtarit dhe dramaturgut të njohur egjiptian Teufik el Hakim me titull Ashabul Kehf ose Banorët e Shpellës, përmbajtja e së cilës është e mbështetur nga tregimet kuranore. Kjo vepër për herë të parë u botua në Prishtinë në vitin 1962 dhe konsiderohet drama e parë e letërsisë arabe bashkëkohore e përkthyer në shqip. Në vitin 1986 u bë ribotimi i saj i dytë me parathënien e Doktor Muhamed Mufakut. Për këtë vepër Imam Vehbi Ismaili thotë, Qysh në fëmijëri kam qenë një prej admiruesve të novelave të profesor Ernest Koliqit. Prandaj, kur fillova ta prezantoj literaturën shqipe në gjuhën arabe, pikërisht e fillova me novelat e tij. Kur erdhi profesor Koliqi në Kajro, m'u dha rasti të njihesha me të dhe unë e njoha atë me shkrimtarë të tjerë nga Egjipti. Me të kthyer në Itali, profesor Koliqi kërkoi prej meje që të shkruaja diçka për shejzat ose të përktheja ndonjë nga veprat e Teufik Hakimit. Unë zgjodha dramën Banorët e Shpellës, motivi i së cilës ishte marrë nga një tregim i Kur'anit. Kur mbaroi së botuari në disa vazhdime në revistën Shejzat, bëra një parathënie mbi temën e librit, si dhe mbi jetën e autorit, Tevfik Hakimit, dhe në shtypshkronjën e Shejzave e shtypa në disa qindra kopje dhe e shpërndava ndër miq. Vite më vonë, zotëri Ali Rexha ra në kontakt me mua dhe m'i kërkoi disa libra të Fan Nolit që i mungonin, sepse Rilindja donte t'i rishtypte koleksionin e plotë të veprave të tij. Me këto libra ia dërgova edhe një kopje të dramës Banorët e Shpellës, e cila, siç mora vesh më vonë nga një mik, i cili ma dërgoi një kopje të botimit të Rilindjes, e kishin botuar, duke hequr parathënien time dhe duke shtuar një parathënie tjetër të shkruar nga miku im, Doktor Muhamed Mufaku. Për mua, parathënia ishte me rëndësi, sepse me të kisha për qëllim T'u thosha letrarëve myslimanë shqiptarë se në Kur'an ka tregime që po shtjellohen nga një shkrimtar i mirë. Me to mund të pasurohet shumë letërsia shqipe. Madje. duhet të shkruaj edhe diçka mbi autorin e veprës, kështu që ta njihte lexuesi shqiptar. Prandaj unë e ribotova me parathënien time duke mos lënë jashtë as parathënien e Doktor Muhamed Mufakut. Të gjitha përkthimet që kam bërë nga arabishtja janë me tema fetare. Përkthimi nga arabishtja është shumë më i vështirë se përkthimet nga anglishtja, sepse gjuha arabe është shumë e pasur. Unë nuk pretendoj se jam letrar dhe se e zotëroj gjuhën shqipe ashtu siç duhet, por e admiroj literaturën. Prandaj, biblioteka ime është shumë e pasur me botime shqipe, si të Kosovës, ashtu edhe të Shqipërisë. Kur mendoj të përkthej ndonjë libër nga arabishtja, e lexoj dy-tri herë dhe mundohem ta bluaj në gjuhën shqipe. Pastaj i hyj përkthimit dhe posa ta mbaroj, e le për një ose dy muaj e pastaj e rishikoj, duke u munduar gjithnjë që brenda mundësive të mia ta zbukuroj dhe më pas e dorëzoj për ta shtypur. Imami ishte i vetëdijshëm për sulmet që i bëheshin fesë dhe përpjekjet për ta minimizuar rolin e saj në shoqëri. Prandaj, në një fjalim të mbajtur në një organizim të madh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës më 1985, kishte thënë këto fjalë. Jetojmë në një botë të rrezikshme, në një botë ku forcat e errëta të fanatizmit politik, fetar dhe racial kanë ndërmarrë një sulm frontal kundër vlerave morale dhe shpirtërore, të cilat janë pjesë e përvojave tona kryesisht e trashëgimisë sonë fetare. Luftërat e ashpra dhe primitive konkurrojnë me urinë dhe sëmundjet, për të zënë vendin e parë në një garë që po kërcënon themelet bazë të jetës dhe të shoqërisë tonë. Lufta midis të keqes dhe të mirës ka arritur proporcione të pashembullta. Nuk është kjo një luftë e një feje kundër tjetrës, por është vetë feja që po kërcënohet që të zhduket nga faqja e dheut. Feja është bërë objekt sulmi i forcave të verbëta të së keqes dhe të shkatërrimit. Imam Vehbiu e vazhdoi publicistikën edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në mes punëve organizuese, ai u mor edhe me botimin e një reviste fetare kulturore me titull Jeta Myslimane Shqiptare, që dilte 4 herë në vit me nga 64 faqe në gjuhën shqipe dhe angleze, dhe e cila vazhdoi për 8 vite me radhë deri kur u ndërpre për arsye ekonomike. Imam Vehbiu dhe veprat e tij kanë një rëndësi të veçantë jo vetëm për letrat shqipe në përgjithësi, por për islamistikën shqipe në veçanti, sepse koha kur ka botuar ai është shumë karakteristike për shkak të ndalimit të fesë në Shqipëri dhe për shkak të botimeve te shqiptarët në Jugosllavi. Në atë kohë kur ai shkruante dhe vepronte, Ishte njeriu i vetëm ose ndër të rrallët që shkruanin Islamin në gjuhën shqipe. Me përkthimet e tij të shumta, Imam Vehbiu ua solli shqiptarëve Islamin në gjuhën shqipe, që ata ta kuptonin më mirë thelbin e tij. Shtëpia botuese Logos në Shkup ia ka botuar veprat në një përmbledhje të bukur. Logos ka vendosur që serinë ta botojnë në gjuhën origjinale me të cilën autori i ka shkruar ato. Ai ka vepra që i ka botuar para Kongresit të Drejtshkrimit dhe dihet që ai ka shkuar mjaft i ri në Egjipt. Shumicën e veprave i ka me të folmen shkodrane. Duke dashur që të ruhet origjinaliteti i veprave të tij, Logosi i ka lënë ato në gjuhën në të cilën Imam Vehbiu i ka shkruar. Kompleti përfshin 8 vëllime, ku janë përfshirë 28 vepra autoriale apo të përkthyera të Imam Vehbi Ismailit dhe disa kontribute të tjera nga autorë të tjerë për Imam Vehbiun. Bashkësia Islame e Kosovës e ka ribotuar librin për biografinë e profetit Muhamed, një libër të bukur që. përmbledh në mënyrë të qartë jetën dhe misionin e të dashurit tonë, Profetit Muhamed, paqja e Zotit qoftë mbi të. Kontributi i Imam Vehbi Ismailit, me shembullin e tij dhe me shkrimet dhe veprimtarinë e tij, mbetet tepër i madh, edhe gjithnjë mbahet mend si klerik dhe patriot i dalluar në radhët e shqiptarëve të të gjitha feve, si promovues i harmonisë, tolerancës, bashkëjetesës dhe respektit për njëri-tjetrin, pa marrë parasysh dallimet fetare ose krahinore që mund të ekzistojnë. Ai është mishërim i dashurisë së tij për fenë dhe për atdheun. Ai është cituar të ketë thënë me një rast, se një klerik i ndershëm, një prijës fetar i ndershëm, nuk e tradhton kurrë vendin e tij. I zhuritur nga malli për atdheun, Imam Vehbi Ismaili kishte vizituar tri herë Kosovën gjatë viteve 1970, 1988, duke parë nga larg atdheun e tij. Më dukej sikur shikoja nga larg atdheun, sidomos kur shkoja në Dibër në Hot. E kisha një pjesë të mallit, ka deklaruar ai, ka deklaruar ai në intervistën që e përmendëm më sipër për revistën Shkëndija të Prishtinës në shtator të vitit 1994. Pas 49 vitesh, në vitin 1988, iu lejua që për herë të parë ta vizitonte Shqipërinë, ku qëndroi së bashku me gruan e tij nga data 23 gusht e deri me 13 shtator. Ja si e përshkruan imami gjendjen e Shqipërisë. E gjeta Shqipërinë si mos më keq. Më 1939, Shkodra kishte parqe e lulishte të bukura, e tash ato ishin zëvendësuar me disa apartmente të këqija e pa plan. Tirana në vitin që e lashë kishte një bulevard afër 2 kilometrash në mes dhe në të dy anët ishte e zbukuruar me trotuare plot me pemë dhe lule. Mbrëmjeve mbushej plot me njerëz që shëtisnin në të. Dhe kur lodheshin kishte karrige të gjata që mund të uleshin e të çlodheshin dhe të bisedonin. Në të dy anët kishte ëmbëltore dhe kafene, ku mund të hanin ndonjë ëmbëlsirë ose të pinin ndonjë kafe apo të hanin ndonjë akullore. Pas demokratizimit të Shqipërisë në vitin 1991, Imam Vehbiu kishte pasur fatin që në krye të një delegacioni të komunitetit të muslimanëve të Amerikës ta vizitonte Shqipërinë, por kësaj radhe në rrethana të reja nga ato të vitit 1988. Qëllimi kryesor i kësaj vizite, siç pohon edhe vetë ai, ishte të hulumtonin se çfarë nevojash themelore kishin bashkatdhetarët tanë për rimëkëmbjen e fesë dhe të bënin çfarë ishte e mundur që t'ju dilnin në ndihmë. Ai së bashku me dy kolegët e tij, imamin Isa Hoxha dhe imamin Qamil Lami, kishin ardhur në përfundim se gjëja më me rëndësi ishte nevoja e edukimit fetar. Pra, libri dhe kuadrot fetare, pa të cilat nuk mund të funksiononin xhamitë. Bota islame kishte dhuruar disa bursa dhe u dërguan ose ishin në përgatitje të dërgoheshin studentë për të mësuar fenë në Egjipt, në Arabinë Saudite, në Turqi e në Libi. Ky proces për të arritur nivelin e duhur mund të merr ndoshta shumë vite, por kjo një ditë mund të arrihet e po ashtu edhe xhamitë të mermetohen apo të ndërtohen, sikur të merrnin ndihma bujare nga bota muslimane e cila edhe po ndihmon. Më 17 maj 2008, në Detroit të shtetit Michigan, në moshën 89 vjeçare, Imam Vehbiu vdes duke lënë pas vete një veprimtari të pasur dhe një kujtim të dashur për të gjithë. Puna e tij e palodhshme me komunitetin musliman shqiptar, por edhe me komunitetet e tjera shqiptare që jetojnë dhe veprojnë në SHBA, bëri që ai të gëzonte respektin e të gjithëve. Për këtë arsye, lajmi i vdekjes së tij shkaktoi dhimbje tek të gjithë ata që e njohën. Drejtpërsëdrejti apo e njohën nëpërmjet krijimtarisë së tij fetare e letrare. Në ndarje do të donim që t'i marrim disa mësime nga jeta e këtij hoxhe të madh. Në radhë të parë veçojmë rëndësinë e edukimit të fëmijëve nga prindërit e tyre. Imam Vehbiu është fryt i një babai, i cili fëmijën e vet e shihte si qytetar të mirë vetëm nëse ishte besimtar i përkushtuar. Profeti Muhamed, paqja e Zotit qoftë mbi të, besimtarin e mirë e ka përshkruar si të dobishëm dhe jo vetëm. Ka treguar se dobia e tij është e pranishme kudo që të jetë. Këtë mësim profetik e jetësoi në praktikë hoxha ynë, i cili ndonëse larg vendit dhe në një popull me fe, kulturë e tradita të huaja, ai tregoi personalitet të rrallë prej besimtari të dobishëm, i cili reflekton pozitivitet kudo që të jetë. Imami na mëson për moralin e faljes, për moralin që na mëson në fakt Kur'ani dhe Suneti. Ai i fali ata që e paragjykuan. Këtë moral na e ka mësuar profeti Muhamed, paqja e Zotit qoftë mbi të, i cili Flet për një vëlla të tij profet, të cilin, ndonëse populli e kishte përgjakur, ai lutej e thoshte, Fali Zoti im, se nuk dinë. Nga jeta e Vehbi Ismailit, ne mësojmë përkushtimin për vendin. Një hoxhë i ndershëm nuk e tradhton atdheun e tij kurrë, thoshte Imami. Po kështu mësojmë edhe për organizimin institucional të jetës dhe veprimtarisë fetare. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai themeloi qendër për t'i bashkuar njerëzit rreth saj dhe për t'ua shndërruar atë në një shtëpi, në një atdhe apo në një dritare prej nga ata e shohin vendlindjen e tyre. Po kështu mësojmë edhe për ruajtjen e traditave kombëtare, kudo që të jemi. Harmonia fetare është diçka për të cilën ne dallojmë si popull e komb. Këtë ua demonstroi amerikanëve në praktikë, duke treguar se shembulli ynë në fakt është model që mund t'i prezantohet botës mbarë. Allahu e mëshiroftë Hoxhë Vehbi Ismailin dhe të gjithë ata hoxhallarë që Tërë jetën ia kushtuan fesë dhe atdheut. Deri në takimin tonë të radhës, qofshim në mbrojtjen e Allahut. Wassalamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.